Bırakın beni. Kes sesini. Ben burada olduğum sürece sen de anan da seninle fotoğraf çektirdiği için arkanda duracağını mı sandın? Arkanda mı duracağını sanıyorsun? Kanalıma abone ol ve zil ikonuna bas. Yeni videoları kaçırma. Një gjerdan i vjedhur, një sekret i errët dhe një dashuri që po shkatërrohet. Sot, gjithçka do të dalë në dritë. Më lër, mbyll gojën. Meqë jam këtu, ti apo nëna jote menduat se dikush do të qëndronte pas teje vetëm sepse bëtë një foto bashkë. Mendon vërtet se do të të mbroj? Nëse doni të jeni të parët që informoheni për udhëtimin e Ateshit, abonohuni në kanal, klikoni ikonën e ziles dhe mos humbisni asnjë episod të ri. Zehra, nuk po e gjej gjerdanin tim. A e di ku është? Mora gjerdanin e Myzejenit. Çfarë? E vodhe ti? Ne nuk jemi hajdut, zonja Myzejen. Do të thërras policinë. Nëse është vjedhur, dikush do të paguajë. Edhe sikur gurë të bien mbi ne, ju prap do të na fajsoni. Sa turp. Vajza e saj sillet si princeshë, ndërsa na gjykon ne. Mos më mbani ligjërata për të varfrit. Dikush hyri në dhomën time. Zia, mësova diçka për Ateshin. Ai ka pasur një motër dhe ajo ka vdekur. Më gjej emrin e saj. Pse vdiq? Dhe ku është varri i saj? Mendon se mund ta joshësh Ateshin kështu? Mjaft më. Ndalo. Të thashë të rrije larg Merqanit. Largohu, para se t'ia thyesh zemrën edhe më shumë.